Borite se, bjegajte na stranu. Samo. Imali dogovor i Mendoj që nga gjithë këto bisedime kaq të gjata, ka gjëra që janë afruar, ka edhe disa Smetam дека од сите овие долги разговори има нешта за кое што се зближивме, но се уште има и мали разлики do vazhdojnë grupet e punës и се договоривме работните групи да продолжат со работа për t'i përmbyllë të gjitha dallimet që ekzistojnë mes të gjitha partive politike. за да ги затворат сите разлики кои што остана помеѓу страните. Sigurisht që ka dallime lidhur me kompetencat, lidhur me Има разлики во ligjin однос на për надлежностите, qeverinë, на законот за владата, за министрите. Ato propozime konkrete prepozitas? Sigurisht janë duke u biseduar dhe të shohim Се разговара и ќе видиме. zašto to? do të afrohen dallimet. Дали има предлози од министрите, од Za опозицијата. ministri i zamenit ministri. Bashkimi ndërkombëtar, për këtë sjelljet e partive politike. Komuniteti ndërkombëtar është i interesuar dhe është Меѓународната заедница е заинтересирана и е многу активна во надминувањето на овој проблем. Благодарам.